ju tregoj se çfarë do të ndodhë me Ramën së shpejti. Ish deputeti e Partisë Demokratike Elbana Vokshi ka deklaruar se tashmë shqiptarët I dhanë të drejtë opozitës duke braktisur zgjedhjet e 30 qershorit dhe Lulzim Basha po takon qytetarët pikërisht për të folur direkt me ta. Ajo u shpreh se Rama do të bjerë shpejt. Ajo tha, Rama do të bjerë së shpejti.